Habit mjeku, përdoreni limonin në këtë mënyrë dhe do trajtoni këto probleme. Limonët janë shumë të pasur me vitaminë C, kështu që nëse nuk dëshironi të sëmureni për shkak të mungesës së vitaminës C, atëherë përdorni lëng limoni. Ushqyesit në limon përveç vitaminës C janë të shumtë duke filluar nga vitamina A, folati, niacin, tiamin, riboflavin, kalcium, hekur, magnez. Vitamina C në vete nuk e lufton aneminë, por mund të rrisë fuqinë e hekurit që e parandalon këtë gjendje. Shoqata Amerikane e Zemrës raporton se gratë të cilat hanë sasi të larta të limonit kanë rrezik më të ulët për t'u prekur nga sulmi në zemër sesa ato të cilat hanë më pak. Shëndeti i lëkurës, ndoshta e keni vërejtur vitaminën C në përbërësit e shumë produkteve të kujdesit për lëkurën dhe kjo për shkak se vitamina C është çelësi për prodhimin e kolagjenit. Vitamina C rrit prodhimin e kolagjenit, gjithashtu redukton inflamacionin dhe e bën dritën e diellit më efektive.